Teksa shumica pret mbledhjen e parlamentit dhe firmën e presidentit të Republikës për konstituimin e qeverisë Rama 2, përfaqësuesit e opozitës kanë nisur lëvizjet për hartimin e një platforme e cila do të diktojë aksionin e saj politik në fillim të legjislaturës së re. Gazeta Shqiptare.com në numrin e sotëm zbardh pikat kryesore mbi të cilat do të bazohet veprimi politik i Partisë Demokratike, veprimi i cili mund të koordinohet edhe me lëvizjen socialiste për integrim si pjesë e kampit opozitar. Reforma zgjedhore me tërësinë e elementeve të saj do të jetë kauza kryesore e Partisë Demokratike gjatë kësaj legjislature parlamentare. Për post numërimit dhe votimit elektronik, opozita pritet luftojë për të sanksionuar me ligj votimin e detyrueshëm. Kjo kërkesë ka nisur të artikulohet pas përvojës në zgjedhjet e fundit parlamentare, ku demokratët kanë identifikuar mos pjesëmarrjen masive të zgjedhësve në votime si një ndër faktorët e disfatës dramatike. Një tjetër pikë e strategjisë parashikon denoncimin e deformimit të zgjedhjeve parlamentare të 25 qershorit. Aksioni politik i PD-s do të nisë me një debat dhe problematik të gjerë për legitimitetin e zgjedhjeve bazuar në raportin e ministrave teknik. Në fillim të kësaj vjeshte politike, Partia Demokratike do të rikthehet edhe dy kauzave të mëparshme, dekriminalizimi dhe dekomunistizimi. Partia kryesore në opozitë do të kërkojë dekriminalizimin e politikës dhe administratës përmes zbatimit dhe ndoshta edhe amendimit të ligjit të dekriminalizimit. Karta antikomuniste do të jetë gjithashtu pjesë e aksionit politik. Rikthimi i çështjeve të nxehta, të cilat opozita i konsideron si afera korruptive, do të jenë pjesë e agjendës politike të Partisë Demokratike. Konkretisht, PD pritet të rikthehet çështjes qes, serverit të tatimeve të tjerë. Pjesë e aksionit politik të Partisë Demokratike do të jetë edhe ndryshimi i hartës së ndarjes administrativo-territoriale, kërkesë për të cilën kryeministri Edi Rama është i hapur për ta diskutuar. Kultivimi dhe trafikimi i bimëve narkotike do të jenë sërish pjesë e rëndësishme e aksionit të opozitës, e cila pretendon se parat e drogës janë përdorur për të deformuar zgjedhjet. Ndërkaq, asnjëri kamp politik prej muajsh nuk po flet më për zbatimin e reformës në drejtësi, tashmë përmes ngritjes së institucioneve të reja antikorrupsionit.